Përshëndetje klasa e 7. Sot do zhvillojmë ushtrimin që i përkasin fjalisë së përbër. Kujtojmë dhe njëherë që fjalia përbër përbëhet nga dy ose më shumë kallëzues. Cilat janë mjetet e lidhjes në fjalinë e përbër? Janë lidhësat bashkëqëndrimëse dhe nënëndritëse. Fjalët lidhëse që janë për emrat lidhor, ndaj folet lidhore dhe pa mjetet e lidhëse. Çfarë duhet kemi parasysh tek fjalia e përbër? Marrim një shembull fjali e këtu. Ai u hol përpjet nga lumturia kur pa gjithë ata peshq që përpëliteshin në lum. Don puna parë që do bëjmë. Do nënvizojmë kallëzuesit. Dhe sa kallëzues ka kjo fjali? U hol, pa dhe përpëliteshin. Pra ka tre kallëzues. Fjalia ka tre pjesë. Në qovë se ka dy kallëzues, ka dy pjesë. Në qovë se ka katër kallëzues, ka katër pjesë e kështu me radhë. Tjetër, çfarë do bëjmë? Do ndajmë fjalin me vi vertikale. Ai u hodh përpjet nga lumturia. Kur pa gjithë ata pesh. Pjesa tjetër. Që përpoliteshin në lumë. Tjetër, do rrethoj mjetet e lidhjes. Kush janë mjetet e lidhjes? Kur? Dhe që? Këtë rast, mjetet e lidhjes janë, është lidhësa kohore. Kurse qëja, është fjalë lidhëse. Sepse, zëvendësohet të cilët përpoliteshin në lumë. Pra me lidhësa dhe me fjalë lidhëse mjetet e lidhjes. Kush është pjesa kryesore që ka kuptim më vete dhe nuk prishet kuptimi fjalisë? Ai u hodh përpjet nga lumturia. Pra qëndron më vete, pa i prishur kuptim ka. Kurse, kur pa gjithë ata pesh, nuk qëndron më vete. Që përpëliteshin në lumë, edhe kjo pjesa tjetër e fjalisë nuk qëndron më vete. Pra janë të varura nga pjesa kryesore. Mirë, vazhdojmë tek ushtrimi numër 1. Lexoni tekstin e mëposhtëm dhe dalloni fjalitë e thjeshta dhe të përbëra. Vini re intonacionin dhe diskutoni për secilën fjali. Pas dite, shkova te Stardi që e ka shtëpin për balë shkollës. Shohim se sa kallëzues ka kjo fjali. Kjo fjali ka dy kallëzues, shkova dhe ka. Atëhere, kjo fjali ka dy pjesë. Do e ndajmë fjali me vi vertikale, pazite shkova te Stardi, që ka kuptim më vete. I cili, pra qëja që është fjali lidhëse që zëvendësohet me i cili, e ka shtëpin për balë shkollës që nuk qëndron më vete, por që është e varur nga pjesa kryesore. Te ushtrimi të e thot, rrethoni mjetet e lidhjes në fjalinë e mësipërme dhe thoni llojin e tyre, gjeni funksionin e fjalëve lidhëse. Tani që është fjalë lidhëse, dhe çfarë funksioni kryen? Kemi thënë që krye fjala shpret me përemër lidhor, pra kryen funksionin e krye fjales. Pazit e shkova te Stardi. Stardi e ka shtëpin për balë shkollës, i cili e ka shtëpin për balë shkollës. Pra kryen funksionin e krye fjales. Marim fjalin tjetër. Të them të vërtetën, më erdhi zili nga biblioteka e te. Nënvizojmë kallëzuesit. Kujdes, se tyje mund të jetë trajtë e shkurtër dhe nuk mund të nënvizojmë si pjesës të foljes. Të vërtetën, më erdhi pra të them dhe erdhi janë dy kallëzues. Kemi mjetë e lidhje këtu? Jo. Atëherë, kjo fjali nuk ka mjetë e lidhëse. Kemi, është fjali e përbër, që përbët nga dy kallëzues, pra nga dy pjesë. E kështu do me radhë. Mirë, të fjali e parë do ndalem pak. Thamë që këtu në këtë rast, kryen funksionin e krye fjales. Marë dhe një fjali tjetër këtu. Më mbeti pa lajmëruar vetëm Stardi të cilit nuk i di adresën. Atëherë në këtë rast, kush është fjala lidhëse?
është të cilit prej më lidhor, po çfarë funksioni kryen këtu? Kryen funksionit e kundërnorit të shdrejt pa para fjalë. Kujt? Të cilit nuk ja di adresën, kujt nuk ja di adresën, stardit, të cilit pra që kryen funksionin e kundërnorit të shdrejt pa para fjalë. Pra për emrat lidhor, më falim, kryen funksionin e kundërnorit të drejt, funksionin e kundërnorit të shdrejt dhe të përcaktorit. Tjetër, e kështu me radhë do vazhdoni tek fjalitë e tjera. Dalloni të ushtemi dy pjesët e fjalive të përbëra dhe ndajni ato me vijë vertikale. Thoni nëse kanë rënë të lira apo të ngulitur. Marrin fjalin këtu, fjalin e parë. Edhe dora ka ditar, por ajo gjindoset, krun e kap duke shkruar ndonjë rresh në të. Kush është pjesa e parë, se kemi dy pjesë kryesore. Edhe dora ka ditar, se fjalit me bashkënditje kemi pra dy pjesë kryesore, por ajo gjindoset. Puna e parë që do bëjmë është të nënvizojmë kallëzuesin. Ka, gjindoset dhe kap. Por keni këtu dhe formën e pashtjelluar, format e pashtjelluar përcjellore duke shkruar. Këtë nuk do ta marrim si kallëzues. Nuk kryen funksionin e kallëzuesit këtu dhe nuk krijon fjali të përbërë. Kujdes se gjithmonë gaboni dhe nënvizoni për kallëzues. Pra ka tre kallëzues, ka tre pjesë kjo fjali që lidhet me lidhjen bashkënditëse por që është kundërshtuese. Edhe dora ka ditar, por ajo gjindoset dhe me lidhjen kur. Pra këtu kushemjet e lidhjes janë lidhjet bashkëndise dhe nënërëndise që është kur, dhe rrethojmë kur këtu. E kam darë me vi vertikali, kemi tre pjesë. Parë, thoni thonë nëse ka nërën të lira apo të ngulitor, pa të provojmë të shkëpusim pjesën nënërënditur kohore, ta vendosim në kryet fjalis. Kërën e kap duke shkruar, edhe dora ka ditar? Jo, pra është një fjali që ka rënë të ngulitor, përgjithsisht nxënës, fjalit me bashkënditje. Dhe pjesa në rënditur përcaktore që do e shohim te fjalia tjetër, nuk kanë rënë të lirë. Këtë rast nuk është një fjali që ka rënë të lirë, pra ka rënë të ngulitur. Vazhdojmë ushtrimin 2. Kisha vënë re disa ditë me radhë, kur dilja nga ora e fundit e mësimit, një qunak të vogël i cili rrinte pranë portës së shkollës e më shikonte si më ndrojtje e turp. Do nënvizojmë kallëzuesit. Kush janë kallëzuesit këtë vjet? Kisha vënë re, të gjithën dhe re, është lokucion foljor, se vetëm më nënvizoni kisha vënë. Kisha vënë re, lokucion foljor është kallëzues. Dilja, dy, rinte, tre, shikonte, katër, pra ka katër pjesë, ne do të andaj me vi vertikale, kisha vënë re disa ditë me radhë, një qunak të vogël që është pjesa kryesore. Kur dilja nga ora e fundit e mësimit, është pjesa në rënditur kohore, kur nuk është fjalit, është lidhës kohore, i cili rinte pranë portës së shkollës. Këtu në këtë rast, i cili është për emër lidhor, është fjalë lidhëse. Dhe çfarë funksioni kryen? Kryen funksionin e kryefjalë, pra qunaku rrinte pranë portës së shkollës, i cili rrinte pranë portës së shkollës. Dhe i këtu që ndatme, dhe më shikonte, kjo e ja zëvën sot me dhe, mos e ngatroni si trajtë e shkurtër, se kë shikonte mua më, por dhe shikonte dhe më shikonte si më ndrojtje e turp. Pra ka katër pjesë. Aq kallëzues, aq pjesë ka fjalia. A ka rënë të lirë në pyetja për rënë të ngulitor? E majmë e shvendosim pjesën në rënditu kohore. Në krye të fjalisë. Kur dilja nga ora e fundit e mësimit, kisha vënëre disa ditë me radhë një qunak të vogël i cili rrinte pranë portës së shkollës. Pra, unë e lëviz lirshëm pjesën e nënditur kohore këtu. Dhe kjo ka rënë të lirë.
tjetër, edhe një herë pra funksionin e fjalëve lidhëse. Aty do të jetonin së bashku të lumtur me nusën dhe nënën të cilën e kishte lënë në qadrën e vjetër buzlumit të fshatit, kur mori rrugën për në kurbet. Të cilën është fjalë lidhëse. Çfarë funksioni kryen? Kryen funksionin e kundrinorit të drejtë, sepse është të cilën në rasën kallëzore. Kur është në rasën emrori i cili e cila është kryen funksionin e krye fjalës. E kështu do vazhdoni me radhë me fjalit. Ushtrimi 4 këtu. Është shumë e thjesht për ta. Keni pas vetëm për plotësuar vendet bosh këtu. Plotësoni vendet bosh me njërë nga mjetet lidhëse, me gjitha të, e cila, nëse, dhe, ku, që dhe por, mjetet lidhëse, pra që janë lidhësat, dhe fjalet lidhëse, e cila që shprehen lidhor. Gjithë ditën u mora me vjershën, por s'mund ta mësoja përmendsh. Pra por, shlidhës bashkërëndise kundërshtuese. Dhe kush janë kallëzuesit? U mora. Uja është pjesës e foljes, se nuk është trajtë e shkurtër. U mora. Mund ta të mësoja. Pra ka dy pjesë që lidhe me lidhën bashkërëndise por. Edhe me ushtrimin me radhë do t'i plotësoni, dhe me ushtrimin 5. Bashkoni fjalit për të krijuar fjalit të përbëra duke përdorë mjetet të ndryshme të lidhëse. Ose janë mjetet ndryshme lidhëse, janë lidhzat dhe fjalit lidhëse. E dija vetën me karaktere, me shumë vullnet, por unë qenë kam njëri i dobet. Atëherë ke dy fjalit të thjeshta. E zëvendëson me lidhzen, por unë kalo me fishkut me të vogël. Me presje, por unë qenë kam njëri dobet. Pra, fjali me bashkënditje. Ek shumë e radhë do vazhdoni në fjalit. Por gjë të pa qartë më shkruani dhe unë jam e gatshme për të përgjigjur. Mirë dëgjoft.